Leonid Volkov, një aliat i ngushtë i ish liderit të opozitës ruse Aleksej Navalni, është shtruar në spital pasi u sulmua me një çekiç dhe gaz lociellës jashtë shtëpisë së tij në Vilnius. Gruaja Volkov, Anna Birkyova, ndau gjithashtu foto të plagëve të bashkëshortit të saj në rrjetet sociale, e cila tregon se si fillim ai u dhunua dhe më pas u sulmua me një çekiç. Ministri i Jashtëm i Lituanisë e quajti sulmin tronditës. Autorët do të përgjigjen për krimin e tyre, shkroi ai në platformën X. Sulmi ndodhi gati një muaj pas vdekjes së Navalnit. Gazeta e pavarur ruse e lajmeve Meduza tha se kishte intervistuar Volkovin disa orë para sulmit dhe tha se ai ishte i shqetësuar për sigurinë e tij pas vdekjes së Navalnit. Rreziku kryesor tani është se ne të gjithë do të vritemi. Pse? Sepse kjo është mjaft e qartë. Kështu vepron Putini, është shprehur Volkov në gazetë. Sulmuesi dhe motivi ende nuk dihen. Policia rrethoi një pyll me pisha pranë shtëpisë së Volkovit në periferinë veriore të Vilnius duke kontrolluar të gjithë zonën. Lituania, një anëtar e Bashkimit Evropian, është shtëpia e shumë të mërguarve rus dhe ka qenë një mbështetëse e vendosur e Ukrainës që kur Rusia nisi agresionin në shkallë të plotë në shkurt vitit 2022. Volkov ka jetuar jashtë Rusisë për disa vite për sigurinë e tij dhe ka shërbyer si shef i shtabit të Navalnit. Ai gjithashtu përballet me akuzat të ndryshme të motivuara politikisht në Rusi. Në një intervistë para sulmit, Volkov foli për rrezikët me të cilën përballet opozita ruse, por u zotua se do të vazhdojë luftën kundër Putinit. Puna jonë është plot me sfida shumë të ndërlikuara, me presion të madh, me rreziqe të larta për të gjithë, sepse ne e dimë se Putini nuk vret vetëm njerëz brenda Rusisë, por vret edhe njerëz jashtë kufijve. Trashëgimia e Putinit do të jetë shumë e keqe. Këto janë kohë shumë të errëta për ne, shumë sfiduese, por sigurisht që ne kemi një vendosmëri shumë të fortë për të vazhduar. Kundërshtarët e presidentit rus akuzojnë Kremlinin se është përfshirë në vdekjen e atyre që kanë kundërshtuar Putinin ose interesat e tij dhe kanë vdekur në rrethana të paqarta. Mbështetësit e Navalnit pretendojnë se ai është vrarë nga Moska, por kjo fundit ka mohuar çdo përfshirje të shtetit në vdekjen e tij.